Problemi i dytë madhor blokohet prej po bëhet po thuj një vit është rezoluta për Kosovën, për genocidin serb në Kosovë. Kjo rezolut e dorëzuar nga deputetët tanë nuk paraqitet as për shqyrtim në komisione. Ishte agjente e betur e Beogradit, linda e parlamentit ndryshe nuk mund të sillej. Natyrisht, është apo s'është atë nuk e di, se nuk kam të dhana, por di që Edi Rama është një argat i Vučićit dhe di që ai e bllokon këtë për totalisht me urdhër të tij. Genocidi serb në Kosovë është një genocid ciklik. Aktet e fundit të këtij genocidi u kryen me operacionin Patkoj gjatë luftës në vitin 1999. Por genocidi serb është i dokumentuar jo vetëm në trevat, në qytetet, fshatrat e Kosovës, por ai është plotësisht i dokumentuar dhe në fshatrat e Lumës. Dhe genocidi serb ka hy në traktatet, monografit e genocideve si genocidi i Lumës. Aty në Lumë në vitin 2013 kanë krye krimet më monstruoze. Në një fshat kanë djegë dhe ekzekutue mbi 600 banorë. Dhe kjo është fshati Topojan. Në Pobreg mbi 420. Barbaritë serbe në Lumë dhe zorat për rreth kanë tronditur botën në atë kohë. Komisioni i krijuar për hetimin e shkaqeve dhe krimeve të luftës i përbër nga personalitetet ndër më të shquarat të kohës në fushë të jurisprudences, ka konkluduar se barbaritë e Lumës ngjiten në nivelin e genocidit, janë genocid. Edi Rama blokon më fali, 1913, lapsus, 1913, tetor, vjeshtet e 1913.